Mirëmbrëma, miqtë e mi të dashur, ora është në 20:50 dhe jeni me edicionin më të ri të emisionit Privé me përplot personazhe dhe rrëfime interesante. Pa humbur kohë, nisim materialin e parë për mbrëmjen e sotme, në të cilin na vijnë dy këngëtare, Violeta dhe Bia Sajnjomza, të cilat sapo kanë publikuar edhe videoprojektin e tyre më të ri. E ndjekim bashkë në vijë. Si dy shoqi është projekti që erdhi para pak kohësh nga Violet Kukaj dhe vajza e saj Njomza. Kënga u pëlqye shumë, ajo soli për herë të parë bashkë në një projekt muzikor në Nebi. Pritja që e gjatë. Mendoj që dëshira ka qenë edhe imja edhe Njomzës, po në heshtje kemi majtë që të kemi një projekt një këngë bashkë, po mendoj që tani dhe ne pas ka pas kohën, dhe ta shërdi. Ideja për të kapur këtë tematik erdi kështu. Është interesant se idejnë ose propozimin e Boni Njomza dhe më erdi shumë mirë. Në këtë rastën e du të falenderoj Njomzën për muzikën që e ka bërë kësaj kange, në të muzikën e kësaj kange ka bërë Njomza, dhe është shumë interesant se kur ma tregoj, nuk kam pas nevoj që unë jam shumë një parë kërkuse, më thujem bashkëpunëtor të tepër, në ashta po nuk jam e tepër, po kërkoj më bu ma e mira, edhe thujet një fjallë vojt ma e mira që din se më bollë në detet që asë din. Nuk kam pas nevoj asë një pik, asë një presit, jashtoj muzikës që i ka bo njënëza. Edhe du të falenderoj normal bashkëpunëtor tjerë, si Fadik Dupavin, për tekstin, orkestrimin Floren Boshnjakun e gjithë bashkëpunëtorë të tjerë. Po, kur erë puna te teksti, kush do ta bëj tekstin, unë e kisha idejnë dhe kisha dëshirën ta bëj Fadil Topalli, dhe du ta falenderoj e publikisht. Po ka qenë shumë interesant se Fadili nuk e ka ditë që unë kam një duet, po vetëm unë thashë që do ta bëj një këngë, një tekst kam kështu kështu edhe po takomi. Kur takomi, u takomi bashkë me Njomzën, edhe ishte një njaj, prezentova Njomzën, saj nuk e njëte, edhe ishte një njaj rëndonë si me bashkëpunëtor, edhe po bëjmë mua betë kështu, po, po i tregu që dojti, ose kanga do të jetë betë me Njomzën. Edhe muzika është bo, po, po tekstin a lasë një mëndu se qëpar të teme, që ka të bojmë ta, edhe në moment, e ta, unë e ta, e gjejtë tekstin. Ma lemi mu, teksti është krytë. Vesh po i rëndisa, oh, pse qish? Po, falenderoj tash edhe njerë Fadilin se në vërtet në atë tekst, në atë nej, ashtë vogël, është një djallë shumë i talentum, e kuptoj brendësin ton, e kuptoj raportin ton, e vendzori gjithë shka që pitet në atë tekst, në të vërtet është reale, është e vërtet, dhe jam shumë i lumë ton për këtë realizim të kësaj kange. Po ashtu i të hakon edhe Floren Boshnjaki me orkestrimin, kështu që kjo është që tani jam shumë edhe maj lumëtën që është pëlqyë shumë në popull, me fansat e mi, në kemi komente shumë të mira dhe kjo më banë dhjem edhe maj lumëtën. Violeta duket pak strikte, a janë një menë si dy shoqe? Tanë vërtetën, raporti me nanën ka qenë gjithmonë shoqëror. Dëmë thonë, ma ka thonë qatë mundësin dhe ma ka thonë qatë hapsiren që me më trajtu si shoqe, po dhonë një kësisht. Ka pasu ashtë që edhe kom haru që kom prind, dhënë që ajo afërsia aqe madhe që ka qenë mes njeve dyja, por që pa dyshime ka lujtë dhe rolin e prindit, rolin e nanës, ka qenë disa momente strikte, që shethe edhe ti, sidomos të këpjesa e shkollimit, nuk ka pasur Fix. Shumë dëgjuan sefte për Njomzën me këtë projekt, por rrugtimin e muzikë s'është i tanishëm. Unë do të vazhdoj karrierën time solistike. Qysh moshën të djeqare kom fillu me këndim në festivalin ndryshme të fëmijëve, pastaj në instrumentin e pianos, shkolla ujtë e muzikës, duke vijuar tutje në shkollimin e mesëm, në shkollën e muzikës Prenk Jakova, Dega Solo Këndim, pastaj në Akademinë e Muzikës, prap Dega Solo Këndim, si dhe master në Akademinë e Muzikës në Shkup. Duke vjuar tutje pa tjetër me
me angazhime tjera, sidomos me takimin e profesorëve ndërkombëtar. Pasi që dëshira ime për këtë stil muzikës ka qenë gjithmonë të studiohet deri në detajin e fundit. Në një farë forme vokali im të jetë sa më i sofistikuar dhe i punuar mirë. Mënyrë që e gjithë kjo këndërtim i karrierës të pasohet një farë forme tek studentë mi të gjymnazit të reja. Cilës i propozoi për këngën? Do në dëshira ka qenë që shetamë dhe maherët, e shumë moti e kom pas dëshirën e pas një projekt me nanën, por që i arkismeti do të të ja propozoa idejnë, kom pas krejtë në idejnë e qartë, se qka po du, qysh po du, kështu që nanës i përqeu edhe e realizum. Pjesa e gjirimeve ka pasur debatet e veta. Po, interesant, gjithë qka ka shkuur shumë. Po mënoj në atë kuptimin, muzika e shumë mirë, që boni njomëza dhe s'kisha nevoj asë një gjome ndryshu. Po ashtu edhe teksti edhe incizimin studio shkoj që shka mirë, po në diskutimi maj marë ka qenë e gjirim. Arta është interesant që kur dalë para kamerave, gjithmonë e kam pasat, po mënoj përkushtimin maksimal, që të vetja që dalë gjithçka, del gjithçka okej, në shta çdo lëvizje që e bëj me pas kuptimin pse po e bëj ose. Edhe në këtë rast me njëmëtën e vjatin pyetje. Kisha problem shumë edhe me gjirus që e harrojsha veten komplet, harrojsha për gjitha herën ma kanë të rejk vretin ose e kanë këti gjirimin që vjelit tje, kërka, se në të mkonë që që njëmëtën, kjerë që është po delë, që është edhe... Po, që u konë biseda ose ajo, që a ndohë këtë gjatë gjirimit, më në pak që i ke shumë. Pak i kom të fru me kërë. Më duke i ka njerë, o njëmë të abrëshë. Kur gjë nuk shijet në krypë që a po më sidëm. Kjo ka qenë pak gjatë kësaj nalë, po gjithë që ka shku, okej, gjithë që ka mirë dhe janë shumë lëmë të. Në pjesën e diskutimeve ngjajnë si dy motra. Kjo i bën krejt ato që vjen deri te përplasja. Të vërtetën kemi raste, por shumë të vogla, domethënë, sidomos kur nana ka bën jetë me vesh diçka për të nesërmën, edhe normalisht nuk e gjon dollat. Sepse ndodh her pas here që tishë garderobën e marrën. Ja marrën. Si zati pat preferume, kapelat, do më aksesor kryesisht. Është një diçka interesant, unë të njomëza. Njomëza shqisat e të nuhatorit i ka absolut, diçka tepër, edhe kje i kanë qejë parfumat. Edhe unë i ditë ja marë kësaj, po kje ishtë në balkon, shumë ljarë prej dhomër gjumër, kësaj, ose te hyrja ku në kisha me dalë për me shkun punë dhe ja marë dhe ta shtova kërdojnë. Nuk e vrejta. Te lifte, kjo veç kërëgjitë. Ma ke qitë partë me ndatë. Njomëzë është e martuar ndonë së një dasëm, kërkuat me ngulmë nga Violeta. Zgjedhjen e njomëzës jam pajtu plotësisht, është një djalë shumë përveç shkollimit që unë e kam pas primare që ta ketë. Është një djalë i formuar me një edukatë shumë të mirë, me një familje shumë të mirë që i vlerësoj edhe i respektoj edhe jam shumë e lumtur që njomëza e ka bërë këtë zgjedhje. Një djalë që i përkushtohet shumë njomëzës edhe ka një kujdes maksimal, nështa po bëna tepër me folë, po më të vërtet ato i ka dhe e du shumë. Raporti jonë me të në që është në fillim, prej fillimit ka qenë se e kam pa karakterin e ti dhe unë nuk e ndaj prej familjes, prej familjes. A thoni si do jetë këngëtarja një urë kur të bëtë vjerë nga nusët e djemve? Unë e mendoj që dashë zotin vjen shumë shpejt edhe do tjetë për mu në vendin e njomëzës. Ashtu ku kam njomëzën, do tjetë edhe nusëja djalit edhe me zipoj prest. Është një diçka e papërshkrueshme kjo ndjesi që
e di që çdo nën kur ka ardhur koha te fëmia se të pritmosen e ka pas këndjesi, edhe po shpresoj që shumë shpejt ta kam edhe ta du fort, ta respektoj fort, edhe t'jetë me mus të fëmijët e mi. Komenteve nuk ju kanë shpëtuar në nebi. Kemi pas shumë komente. Unë fillimisht du t'i falenderoj gjithë ata që kanë shkrujt dhe du t'ju kërkoj faljen e pamunësimi u kësi gjithve. Falenderimet, po tani publikisht du t'i falenderoj gjithë për përkrajnjen, për mbështetjen, për vlerësimin Njonzës që ju ka bo, që i kam vlerësu atu ku ka vendin Njonza në vërtet. Edhe ka pas komente për i matë ndryshme dhe, po nështë anë në këtë rast kisha dasht me të cek komentit, një komplimente andit, kamermanit juj, kur për në avnoni mikrofonat edhe ata thmajnë, po reguloj e këtë numera, për dionë, dhe Violeti së po cëla është Violeta. Që falemderit. Ka pas edhe njim, ka po përshqitje në kri, pa dilë të palë e vnoj në story. Tha, Violeta madhe, Violeta vogël. Dhe kjo. Edhe të njom, sa do. Është edhe një kompliment, një koment i burit tem. Pja prezentoj dhe më thonë projektin, edhe për përpës se që shpët doket, tha, a di që shpët doket, tha, si certifikata e lindjes me ekstraktin, që jënë njësoj, veçan ati ka ndryshe. Do në që kjo në ka mirë që se kësha anima për para, kështë që... E, pamja në top forum ndodhë për disa arsye. Pari falenderit për kompliment. Sigurisht që është edhe genetike, po edhe kujdesi në ushqim, në sport, po dhe mendojnë edhe menaxhimi, stresit, pozitiviteti. Janë shumë faktorë që ty të bëjnë me reflektuar, në ashtu edhe nuk duhesh ashtu, po reflekton mirë. Në këtë rast, në ashtu edhe falenderoj edhe fëmijët e mi, edhe rrethin që më rrethon, që më japin shumë dashuri. Dhe kjo më bën të ndihem edhe mirë dhe të reflektoj mirë. Fëmijët a gjelozojnë për këtë pjesë? Jo, absolutisht për kundra zena vjen shumë mirë, që do këtë mirë, që ndihet mirë. Normalisht e kemi shambull të mirë për të ardhmen edhe na. Në muzikë, urdhërfyesin më të mirë Njomza ka nënën. Mendoj në shtetë që Njomzës nuk kam pas nevojë shumë i thanë, sepse çdo herë, në çdo moment, jo vetëm Njomza, po tre fëmijët e mi janë kanë pjesë e këtij rrugtimi tim dhe kanë ditë gjithçka, shumëçka, në shtetë kanë ditë se si duhet të punohet, si duhet të... çka duhet të ketë në këtë profesion, kështu që por Njonzën unë veç i uroj edhe pse nuk është tani fillimi, po se kjo edhe ma herët ka të ndu, po i uroj që ketë shumë suksese në karjerën e sajnë, po s'pari ta ketë këtë anën njërzore që për mu është numër një dhe është gjithë shka para profesionit. Kjo është një rrugë më dërtet është shumë e vështirë, nuk është e lehtë as pak, duhet këtë shumë kujdes, ka shumë sfida. Po, mos të ndale pas njëherë, ta ketë korekcim, t'i vlerësoj bashkëpunëtorët e saj, t'i vlerësoj kolegët e saj, të jetë shembull në këngët e saj, në të ketë zgjedhje në vlerat e muzikës tonë, gjithmonë, edhe unë mendoj që kjo është ajo që pa tjetër ka me pas edhe suksesin, edhe për trajen. Planet nuk mungojnë si dyshe tani e tutje, por jo vetëm. Kemi shumë plane, po në shta nuk do t'i zbuloj tani, do t'i vijë koha. Kemi dhe pa me kohën. Edhe si dyshe, po edhe... Edhe solo. Solo. Suksesi këngës së fundit vullosi shumë qka. Tash mbetet vetëm puna për në vazhdim.